Me urdhër të prokurorisë, policia ka marrë dokumentacionin voluminoz nga fondi për inovacione, lidhur me mjetet e ndara. Nga fondi shprehen se askush nga të punësuarit nuk është ftuar për bisedë në prokurori, e cila ka formuar lëndë në bazë të informacionit të marrë për skandalin me ndarjen e parave shtetërore për kompani ku pjesë kanë edhe funksionar nga pushteti. Nga prokuroria shtojnë se në vije me sipër është procedura parahetimore dhe se po ndërmerren veprime. Në seancën e sotme parlamentare për pyetjet e deputetëve, skandali i grandeve ishte një prej pikave të para për të cilat u kërkua llogari. Nuk po flasim për kredi, për subvencione, por po flasim për persona që kanë marrë 150.000, 200.000 apo 300.000 euro vetëm sepse janë të afërt me pushtetin, vetëm për shkak se në kabinetet e tyre janë ulur persona që i marrin vendimet. A jeni të vetëdijshëm për madhësinë e skandalit, për madhësinë e dëshpërimit dhe intensitetin e revoltit që e ka opinioni në Maqedoni? Gjekin i bërë ndarjen më skandaloze të grandeve, jo të kredive, por të parave të gjalla. Nuk keni ndërmend as kusht të mbaj llogarisë pse këto persona janë pak dhe u that, mos e bëni përsëri. Si të firmi, absolut nuk u ima ato apra. Të gjitha kompanitë absolutisht kanë të drejtë për këtë dhe do të marrin në të ardhmen. Unë e përshëndes mënyrën etike të sjelljes kur të rriqen vetë kompanitë ku si bashkëpronar kanë bartës të pushtetit, sepse sipas ligjit kjo lejohet. Por deri në fund, në mënyrë etike nuk lejohet sepse ka mendime që në këtë proces ka pasur ndikime. Në seancë mori pjesë edhe zëvendës kryeministri Koço Anxhyshev. Deputetja e VMROs Daniela Rangelova nuk deshi drejt për drejt i thot asgjë, sepse siç tha, tek ai dhe tek kolegët deputet ka përplasje interesash. Çfar do të ndodhte nëse kjo nuk do dilte në opinion? Deputetja juaj nga forumi i grave, Cvetan Kalaskova, ka konflikt interesash, pasi reja e saj ka fituar 330.000 euro nga ky fond dhe për kolegon thoni se nuk ka shkelje ligji. Unë do t'u alexoj nenim 5 nga ligji i deputetve, ku që arthuet se nuk mund të jesh edhe deputet edhe t'kesh funksion tjetër. Privakvo të apliciranje, komercialnit e lugjevo... Gjatë aplikimit të këtil, njerëzit komercial kanë aplikuar ku zëvëndës kryministri qeverisë Anxhyshev, ka pjesën e ti, komercialistët janë ullur dhe e kanë shqyrtuar mundësin si pas ligjit, mund të aplikojnë edhe ata absolutisht e din se kur është e hapur për të gjithë kompanit, është e hapur dhe për ta. Ligji e jep një mundësi të tilë, mirë është kur ka mundësi të korrigjohet, me njëherë është korrigjuar. Mbaj shpresat tek të gjithë ministrët dhe të ky minister, e di se punon në qeveri dhe nuk besoj se duhet ta shkarkoj. Deputeti nga Alianca për Shqiptarët Syria Rashiti, me vërejtje se shumë pak kompani shqiptare, kanë fituar ndihma nga fondi për inovacione. Ndaj kësaj replikoi Anxhyshev, duke thënë se i vogël ka qenë edhe numri i aplikuesve shqiptar. Derisa deputetët parashtronin pyetje për pushtetin, në opinion doli në shesh edhe një skandal. Portali Macfax publikoi se pronare e kompanisë të cilën fondi e ka propozuar të shkruaj projektet për inovacione, në të njëjtën kohë ka fituar edhe grant. Pronarja është përgjigjur se nuk ekziston kurfar favorizimi të kompanisë saj.